me shtëpitë vogla për pronar të tyre. Shqipëria renditet e para në rajon dhe ndërshtetet me përqindjen më të lartë në Europë të familjeve që ka në pronësi banesën ku jetojnë. 90.2% e familjeve në vendin tonë, si pas Institutit të Statistikave, janë pronar të shtëpive dhe vetëm 5% jetojnë me qëra. Në Ballkan, referuar të dhënave të Eurostat, pas Shqipëris, renditet Maqedonia e Veriut dhe Serbia. Ndërsa në Europë, e para është Rumania me 96.8%. Zvicra ka përqindjen më të ullët të familjeve që janë pronar të shtëpive me më pak se gjysmën e tyre. Sa i përket fqinjve, si Greqia dhe Italia, përqindja e familjeve që kanë në pronësi shtëpin ku jetojnë është përketësisht 73.3% dhe 72.4%. Nërkohë Shqipëria është vendi me banesat me sipërfaqen më të vogël, mesatarisht 2 dhoma. Të dhënat janë nxjerrë nga anketa e cilësisë së jetës, kryer nga Bashkimi Evropian. Të tjera shtete me numër të ullët të dhomave në shtëpi ishin Mali i Zi me mesatarisht 3 dhe Letonia po kaq, ndërsa vendet me numrin më të lartë janë Belgjika, Irlanda dhe Luksemburgu me mesatarisht mbi 5 dhoma.